Thanks, Mom. Thanks. Sota shi tre leti, gjashti 2018, jema back me vloga, natyrish edhe me Kingi! iPhone 10. Do më kullu që fejra ka më! Edhe arditin e kena, këtu jena 2 gjaka sot, që athu për shaqirin edhe gjakën, lojen këndër sërbis. Ska ma shumë komitem, bro. Isholla s'ta shaj abe janë të rej, isholla s'ta shaj abe janë të rej, sër. Se me t'apo kryqin këtë, aaj, shajte, ajte, ajte. Ej, man, se si ujnë vetone? Oh, man, sorry. Se kojnë onën, mën se kojnë onën dhe në dëshmë ujnë vetonin, ej. A je mirë, daj? Mirë, man. E, ta është bëllës në atënojnë policia. Edhe njerë zjena të dojnë Pak City, kena me abo kvinit sot një dhurat. Të la ku mu që fele, gamo! Jo, për një me sot kena me abo një dhurat kvinit, se e ko ditinin me tretin, po petla ka menej deri nesër, ka menej këtu, në Gjermuni se ka arë pushim pak të na. Ka menej deri nesër dhe kena njerë me abli një iPhone X, babos! In black! In black! Kena me bini iPhone X kvinit se kena brodhen ma të fort në bot për qëta dhe se kena morën qëtetë sot. I thamë që nga të dosh me dojnë me ty. Një me lovë, u ju ka prish SD karta kamerës. A më mësta një man, ka më mëndësi që ta blej një tri? Ka mëndësi? Ma shumë që s'ta blej, a më ka mëndësi, ja? Oke okay, njës, shifë me që ta shënë sëtë dhe bak. Shme bëna një X në session pill që me dojnë në sëtë të tani, a vëdhe qysh? Ja ta një kur dojnë me atje dhe ne. Please. Oh bro, diçka qishtu për shama, më në bëj shhh, edhe kur të bëj shhh të mast, i bje që jam sëti. Jo, jo, man. Se? Kontra. Hey, man. Hupe, shtë në? Hupe. Oooo, është nëzërë, është. Qo, tina du bo sport materia. Ajde, edhe dushka. Ej, kush pucok ma shumë njerë qaj fiton? Te eri te McDonald's-i. A te me arditin, a? Une me arditin, une vese arditin. Kush tok ma shumë? Amo t'jegjën s'ku tome t'ma. E, ju t'njegjën. E, njerë që t'u bërë, a? Check. Se di, vallaj, se di një. Ja, të të gledaj që të eltë nesh. Ema qekin. Jeeeeee. Dete me këtë dalë, shrej. Ema qekin. Danke, danke, danke. Bija, bija. Ema qekin. Kein Interesse. Nein. Hallo, Amateur. Yeah.
Hör ikväll av. Hallå. Ja men check. Fint. Tack. Tack. Hej då. Hej då. Du har. Tack. Hör ikväll av. Sergio Ramos, good. Good Sergio Ramos. Diego Costa. Ja, Diego Costa. Shmetem. Ha. Kini evro sa të të bojnë në si lëpë, që atët ja. Unire! Unire! Oke. Një evro sa të... Ile mi ave një evro se po gjuna... Kuri si një mërë pati, se më ka shki patika. Ska më vojnë, ma më është të bojnë, kejt. Palindere, ta. Palindere, që ma. A të zërë. Qa vë dalë. We are back. Hey, ku e foni kvinit? Pa këtaj e bro. Këtaj e do të nja që. Shtë nja që mos të jetë. Mos të jetë iPhone-i. Këfen. Ma nikë sagën. Për ty bro. Se e ma i kopte. Pell, na i fjallë emocionale kur ta shek fini e vlogën. Vete, Kaldo, ama çish. Exact. E kemi. Kaldo. Ma e fizeni Boom. Shumë nojës. A i ki blinë e se në bobet? Shmimi që këtë, ujna? Libek, no, no. Libek, no, no. Së pare e ki blinë? Ua. Bërë? Ua. Që ka shpare i ki argju për ora? Ora. A, na i këna bli iPhone X. Këtë përë gafë! Mi të thash, a vëdhe, 1000 euro kushton. Fën. Fën. Fën, jo që diçka, 199 euro, djolca, grua e cëlla jeton me to bashk, dy vllazni iPhone X. Ja, më pas më nënja me rrugë. Ajt më nove o njerë, se më nështë të banë kësa e dhe. Qështë të nështë të e dhe? Përbëhet të drenonë. Pa mirë, ode, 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 Hello. Ni telefonat do. Çfarë s'e di më thoshte jam me ty? Ja. He, shumë. Çka? Çipe doni ar, çio te çia. Çio te kemë të kuve. Po. Shumë kusha shalzi e vjell. Ciao, la të nai. Shi zbot kazoni. Ma kujtaj ka bujë. Popo. Sa kjo janë il. E prej kja? Po. Po. Po pa ndalë. Po s'py pa ishën pjellës. Jo, ka menu që e ka nukën këllot e katash. Kumë kërë që kumë rëzaj. Po? O, ti, aja, ca kez mirë. Nga, nga, nga. Ma zi se lovë ta. Po, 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 Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Queenie, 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 I follow. Happy birthday to you. Ja, për në nënë Mikeli. Mikel, gratësijës. Portugalia është kajnë shpe. Hajst, të mos hajsen. Shopë me nënë që është? Patinka di janë bërë. Nëjë. Pa, që, patinka, pa. A, ke vonë.
Dan! Çekil bile babin. Kingi. Jo, atë ishka të kërë ka. O, mojë, mojë. iPhone të kërë ka, valo. Qire? A? Se di. Hoja një le!